mirë mama. Fillimisht faleminderit që për respektoni rregullat edhe pimoni maskat. Unë për momentin pehik e për respektoj. Jam shumë e privilegjume që jam sonte në mesin e gjithë njerëzve që 2-3 ditë me radhë s'na keni lënë vetë për asnjë natë. Faleminderit shumë, shumë që jeni edhe sonte keni gjithë ku me më konë këtu. Fillimisht, kur më është boftesa për komunën e Likovës, jemi mësu që kove të fundit, ndoshta edhe pak ma herët, me dëgju lajme jo të mira. Momenta në kur më ka ardhë ftesa që po ndodh një event, unë e kom levizna për Evropë, duke përfshirë dhe së fundi janarin edhe Amerikën, po kjo e Likovës ka qenë diçka e jashtëzakonshme. Unë po flasë në pikat shkurta, pa ju lodhë shumë, por dua të them që ky organizim ka qenë i jashtëzakonshëm, me faktin sepse në kësi organizime duhet shumë punë, shumë mund edhe shumë dashni për me bo një punë të tillë. Duke mos lënë anash edhe njerëzit që në vazhdimësi janë mundu me bo matë mire, duke i përfshirë edhe artist që kanë jep një kontribut jashtëzakonshëm në këto 3 ditë që a kemi pasë mundësi. Është shumë e rëndësishme që edhe në komunën e Likovës t'jepet një frym arti ma ndryshe, sepse ndoshta jo që ka mungu në këtë pjesë, por besoj që art kampi do jet një shembull. Radhazi, edhe se cilin nga ta është mundu me sjell diçka më ndryshe, sidomos për komunën e Likovës edhe për art kampin. Unë besoj që do të vazhdoj kjo atë randit. Kisha me bo një falenderim special për organizatorët, sidomos për Adrian Kadriun që ka bo një punë që është zakonshme, krejt stafin edhe krejt juve që s'na keni lënë vetë. Edhe besoj që kjo tradit ka me shku çdo ditë ma shumë mundësionu. Do të kemi edhe vente, edhe ma të mundoja fal edhe idejeve që shumë nga ne jemi bo bashkë edhe ja kemi dorë. Edhe vitin tjetër besoj të jemi shpirit bashkë, edhe pse në është asë ka me bo pëtesë, më ka marrë vetë. Falim derit shumë. Shpresim të nga që në i sonë, falim derit.